Adriatik Spajun, urime. Në takimet elektorale, kryetari komanduar i Partisë Demokratike Enkelit Alibeaj tha se partia që drejton, e cila është sipas tij e demokratëve të vërtet prej më shumë se një viti, është nën sulm. Alibeaj përfshiu si pjesë të sulmit edhe ish kryeministin Berisha duke nënvizuar se akuzat e tij janë pjesë e reflektimit që demokratët duhet të bëjnë brenda vetes. Partia Demokratike deri para pak kohësh nuk jepte shpresë. Nuk shifnin, nuk kishin besim tek ne. Dhe kjo është një arsye që ne të djathtët do duhet ta shohim brenda vetes. Të s'kemi qenë asnjëherë ideologjikisht të qartë të pastër. E pra ky është synimi i dytë. Të ngrem këtu në Shqipëri të djathtën. Alibeaj u shpreh shpresë plot për rezultatet e kandidatëve që kanë hyrë në garën e 14 maj, duke i konsideruar ata model të së nesërmes në shërbimin ndaj qytetarëve. Tu tregojmë se si ne të djathtët real jo vetëm marrim besimin, por tu tregojmë dhe se si qeveriset, pa vjedhur,